panelet e Sunak Guangzhou Grand Theater janë vendosur në mënyrë të tillë që të krijojë një efekt të valzuar, I cili të sjell ndërmend palosin e mëndafshit. Projekti mban firmën e studios Steven Shelton Architects. Për të mos humbur asgjë, abonohu në kanalin 5 minuta Shqip. Një pëlhure kuqe prej mëndafshi e zbukuruar me vizatime zoç të artë, duket se mbështjell teatrin e ri, Sunak Guangzhou Grand Theater në Kinë. Projekti me një ndikim të madhë mban firmën e studios Steven Shelton Architects, e cila dëshiron të t'i bënte homazh artit të mëndafshit. Pjesa e jashtme e ndërtesës përbëhet nga panele të vendosura në një mënyrë të tillë që të krijojë një efekt të valzuar, I cili të sjell ndërmend palosin e pëlhurës së çmuar. Porti tregtar I Guangzhou ka luajtur një rol kyç në tregtinë e mëndafshit dhe konsiderohet vendi ku lindi rruga detare e mëndafshit, një nga rrugët lidhëse midis lindjes dhe perëndimit, shpjegoi për revistën e arkitekturës Design Stephen Shelton, themeluesi I Stephen Shelton Architects. Në qendër të ndërtesës ka një auditor rrethor me 360 ekrane LED dhe një skenë vendosur mbi një pishinë e thellë 9 metra. Teatri në fakt është krijuar për të pritur edhe shfaqje në ujë. Ai do të hapet në vitin 2021 dhe do të mirëpres 2000 spektatorë.